Një pyetje tjetër shumë konkrete. Nesër përfundon afati që studentët ju kanë lënë juve si komitet ekspertësh për rifillimin e mësimeve në auditore. Ju thatë që situata nuk është e mirë. Keni një vendimarrje për këtë? Atëherë, unë kam dëgjuar shumë opinione në lidhje me këtë gjë, edhe të shumë njerëzve të tjerë, të cilët thonë janë hapur kafenet, pse mos janë hapur dhe shkollat. Ky nuk është argument, sepse nuk presupozohet që një student i cili duhet zhvillojë mësimin online, detyrimisht duhet rinë kafene. Ai student që do të mësojë, mëson online, mëson edhe në shkollë, pra nuk rinë kafene. Ai që nuk do, rinë kafene. Pra kjo nuk është argument. E dyta, ajo çka është e rëndësishme është që shkolla duhet kenë protokolle sigurie të nivelit të lartë, shumë të lartë. Dhe jo gjithnjë ato respektohen, qoftë nga studentët, qoftë nga stafi, mësuesve e të tjerë e të tjerë. Dhe kjo ka qenë arsye që ne nuk kemi dashur që të rrisim numrin, pavarësisht rritjes numrit të rasteve, në lidhje me shkolla. Pra ky ka qenë qëndrimi jonë. Është e vërtet që shkollat fillore dhe shkollat e mesme, në krahasim me universitetet, nuk janë vende të cilat mund të shtyjnë infektimin, sepse tek ato masat merren më kollaj, nxënësit e këtyre shkollave shkojnë në shtëpi, nuk dalin aq shumë dhe nuk kanë ato rjetë kaq të madh shoqëror. Pra, kjo është arsyeja që për shkollat e mesme, shkollat 8 vjeçare mbahet qëndrim tjetër. E qartë. Pra vendimi ka për të qenë jo. Me sa kuptoj. Vendimi nuk është vendimi im personal. Jo. Vendimi ka për të diskutuar. Do diskutojmë. Ka për të diskutuar se si janë protokollet e sigurisë dhe elementet të tjerë që lidhen me situatën.